për shembull, kur e kom marrë këtë plakën time, kom vojt vajzë, kesh vajzë. Nuk kom fjetë me të hiq atë natë, pa vojtin në kish. Apo kuptoni? Kom vojtin në kish, më kanë thënë më trihena, edhe zojnë, po, edhe zojnë, po, edhe zojnë, po, trihenaj. I kanë thënë se edhe pashkën, po, edhe pashkën, po, edhe pashkën, po, edhe kjo. Ate në kem bakryq, tek, në ka pron frati, në ka bakryq, në ka lagë më ujtë beku, më shëta. Ate punë të ti, në ka bakryq, kjo është beku zoti, rrët zoti thmini, dilë të zoti, u rriqë, u shtoshë, në thënë ke frati, ishë mes. Se na, tash martohen, e shkojnë kish, ka buva ki për pasje tash, as tash në bojnë ashtu. U martohen, shkoshin kish fare, mërë këtë 3 muaj, mërë fjetë kemë të pa mu kënur hiq fare, tash, atëre dhe tash, s'ka një dhe asoj, sërin asë minutë. A të kujton atë ditë në kish? Po si. A është bo dars ma bukur me kishin? Po si sa ba, fart, pasi marë. In 1990, as statues tumbled throughout Eastern Europe, one still remained. Enver Hoxha had ruled for 40 years. In February 1991, he fell. Northern Albania, spring 1991. As Stalinism dies, new problems confront Albania, Europe's most secret country. This film is about land and how it should be divided. It's about peasant farmers facing an uncertain future as they try to reach decisions for themselves. For 40 years, they've been told what to do, where to live, how to think. The state always decided priorities. No religion, no income tax, no private cars, massive hydroelectric schemes, free medical care, and bread for every village. But Albania is Europe's poorest country. Bordered by Greece and Yugoslavia, it's a mountainous country, roughly the size of Wales. We went to the Albanian Alps in the north. We reached the village of Rrogam, only a few miles from the border. We planned to stay for 4 weeks with anthropologist Berit Bakker. She discovered that the people of Rrogam were recent settlers. Edhe kena si kur mas parit kena filluar si çoban, si bari këtu. Po tashti unë ma e men si vetëm ma e men 2 shtëpi këtu. Sot jena 40 shtëpi. Edhe tashti kanë kaluar se kur ishim edhe ma pak si njerëz, kishim edhe ku të kalojmë tokën me janë me kështu. Me kalimin e kohës si u rritën rinia dhe u shtua popullsia. Kështu tashti edhe kaluam punë shtetit, edhe ashtu. Po mirë është rrit, janë rrit njerëzit, janë rrit popullsia shumë, edhe kështu tashti ne si tokë nuk I përballojmë to. Rrogam is only 3 or 4 miles over the mountains from the village of Thethi, and it was only in the 1940s that the men of Thethi decided to settle in what had been their summer pastures. The soil is thin, there's little farming land in the mountains, and until now the state has owned it all. A new government decree will allow the private use of 1 acre of land. A decision remains: how to divide it. We arrived on St. George's Eve. The Lulash household in Upper Rrogam.
Dede Shelnishta has joined his brothers for a feast which marks the end of an extraordinary experiment, the abolition of religion in Albania for over 20 years. Tash për një kohë të gjatë, për një kohë një rreth 30 vjetësh, ne festa, domethënë festa fetare nuk ishim festuar. Një pjesë domethënë me moshat kaluame, me moshat vjetra, i ke majt men një pjesë tash, edhe ajo po një pjesë i kena majt men. Sikur se tash me këtë kohë, tash i kena filluar qysh me shëngjezin e simjetshme dhe mendojmë si do t'i festojmë për një kohë gjatë. Leqe atë letër krejt. Leqe ashtu. Lejnë ashtu, mëse lujnë. Mëse lujnë ashtu. Tash i regjimi i kos. Edhe sikur të bëhet e gjithë populli, si mos të kemë, domethënë, jo feja muslimane, jo katalike, jo të kena përçamje në mes njën e tjetrit. Edhe si të bëhen të gjithë njerëzit, një grusht, domethënë të merren ka kjo, regjimi shtu e ka pas si të bëhen të gjithë njerëzit si mos të kenë, po zonë, jo të je musliman, ujëm katalik, edhe si të kena një përçamje në mes njën e tjetrit. Tash na i kena gjakun tonë, thes. I kena krejtësisht gjakun tonë, thes. Kena vlezër, kena kushrin, kena miq, kena i dakët. Edhe si kështu me thesin ne vetëm si na ka da. Domethënë koha, qafa. Visitors cross the mountains from Thethi by foot, even in winter. Tash e kena ba. Si. Це баняний фільм. Po sikur se ajo nuk na lanoi gjë, si më thon tash se feja nuk ka prish në gjë. Feja nuk ka prish në gjë. Nuk ka pas në as në mes shoqënisë, as në mes të kurkuj, nuk ka pas në prishje. Edhe ka kjo prap për koha se të lusim festa. Zotë Bjeshkët, a gëzuar, mirë se keni ardhur. Mirë se gjetëm. Tani, unë jam udhëzimi i fshatit, bluaj për fshatin. Gjatë të blurjes, unë transportoj edhe bukën e fshatit më sipër Rrogam. Rëndësia e bukës për keni ka një rëndësi të madhe shumë, sepse në këtë zona ka që të lashta, asnjëherë edhe nuk bëhet buka, se kjo tokë ka që në kjo është, nuk bëhet, se është një lartësi shumë e madhe. Prandaj partia e ka siguruar bukën në këtë zona shumë të larta këtu, se po neve gjithmonë kur s'ka qenë partia, ne kemi vujt shumë për bukë, duke marrë aneman dynjas, rrugat e dynjas. The state has always subsidized bread. In Rrogam, where there's no surplus food, it's what people survive on, and the price of bread has remained the same for 40 years. But in a country collapsing about itself, the fear of hunger is never far away, and on the 31st of March, Rrogam voted communist in Albania's first free election.
Maria Tomai's family is working the land. Most people haven't yet started in the fields, and not just because spring has come late to the Alps. They don't know which fields to plough. It hasn't yet been decided how to divide the land so that each family gets 4 dilems, that's 1 acre. Some think they should get back the land their families owned before communism. That would mean some people would get more land, or at least better land, than others. Some think the land should be divided equally, as the government intends. The issue is confused because many people now live on land that was once owned by their neighbours. For peasant farmers, a lot depends on the answers, and in the meantime, most people wait. Ato kanë aty për të vardhet e kanë marrë në visht, një dilim. E mjedhim patate, mjedhim perime, to kanë thonë ne opin prep. Veç është toka me largë për shembull, toka tash kanë thonë të dohet se edhe ka 4 dilim kanë thonë për shtëpi. Ka dash sipas trashëgimit babës Po, ashtu. për shembull po ka pas kufit e babës se trashëgimi i vet që ka pas tokën e vet. Thotë nështë i marrë vetë edhe ai. Ai tjetri ka më pak. Sa shtuë, popullsia. Ju personalisht, çka mendoni ju është më drejt? Ndarjen si përdarje tokës. Dhe drejt është më odo, i herë më odo një ashtu si thot shteti. Është ka thotë shteti? Shteti thot më odo, herë ka 4 dilim, atër met gjë e merë, e punën. Ti keni pas edhe skjedhjet këtu në Shqipëri, skjedhjet të lira për herë të parë. Po, lira janë kanë. Ti ja ke votua? Po, kam votua. Çka ke votu ti? Kam votua për Partitë të Punës. A mund të shpjegosh ti pse ke votuar? Kam votua për Partitë të Punës, se u tash e vjetër jam e do kohë i kom për shembull si kom kaluar. So, masi kom leo, masi ka hi kjo parti. Atëra me një parti jam rrit e vdejnë të kom shku 50 e sa vjeqe si jam. Ta shumë me një të duhe me deku për hatër des. Në është edhe ajo me mirë del për rinin e për këta nuk e nali, veç si vetë si presen. Jem me Partitë Punës. Çka ka bë Partia Punës mirë për ti? Partia Punës ka bë punë të mira shumë për mua. Më ka marrë në barem curën po qërë në Tiranë për 45 minuta. Me një thmi këtë çonin. Në barkë. E më ka pështu se ishte e dekun sot me djallë. Mos me vakan makine këta helikoptera si shkojnë. Më rita unë shumë e ne. Silo! Partia, çka ka dhënë tjera të Ka dhënë të mira, se ka punu makinen, dhe ndër shpis, me ka një smut, qojnë në spital, shnosh, po lek posan. U me pashë i tënë që akom në këtë vend, nuk më kinë qojnë në Tiranë mua. është shpejt. është partia më ka që kom ka shnosh. Më është parti si ashtë përblej kur. Makinën e pruni, dritat i pruni. Furën e pruni të bukë se pruni bukë bëllë. S'na ka marrun ja kur i fije. Kurse të 2 të tjera, me pretendimin se kishin defekte të rënda, nuk u larguan. Rreth 300 vet rrëmbyen anien zadrima. In Albania's capital, Tirana, 100 miles to the south, the new parliament, no longer a one-party system, discusses the latest attempt by the country's youth to flee Albania. There's been violence in the town of Lezhë. Një anije e kufirit i doli përpara anijes në fjalë dhe nuk e lejoi atë që të afrohet tek anijet që ndodheshin rad. Personat e hipur në këto anije gjatë kësaj periudhe thërrisnin liri, demokraci, komunizmi mbaroi, ushtria, policia, shmene e tjera. A një bave ti, që kom televizionin men, a i burrat nuk kanë bane asë gjanash. Ja. Pse? Uj, pse? Se nuk kem pa bona një së hordesish. Jo me shgatruhe venin. Nuk duhet shtu. Janë sa du deputet në Tiranë, në Lezhë,
250 deputet, apo mrekullia në lejë. Shan Basha is 76. He lives in Middle Rrogam. His family was one of the first to settle from Thefi, and if land is divided according to inheritance, he'll get more. We tried to discover where Shan stood on the question of land. We knew he was a member of the village commission which would mark out the new plots. We found it difficult to get a straight answer. Probably he didn't want to give us one. Atë kom vetë edhe u të vishë e keni pas tokën atje ju. E keni pas dame, me kufin shtu. Apo ka pas të në Amerika bashkë tokën, ja. Ato e manimike, po mirë u se ka da ju, o ka da shteti. Unë marrë një sa më ka lanë me fjallë 3 dilim, i herë. Tash thot 4 dilim. Te prën tash, te prën. To ka dikuj, i te prën dikush e ka mangut. Edhe manimi që e plotësën me, o ka jep shteti, jo unë. S'jap të ukun, se s'kom kompetenca me në të ukun. Po unë marrë një sa me. Tjetërit, jep shteti, jo unë. Ti je në komisionin? Po, në komisionin. E keni fillu punën? Po, jo nesër. Do t'i dani ashtu, e? Po. Dikuj plotësohet, dikuj si plotësohet. Dikush e merr me fuqie, dikush e merr pa fuqie. A do të bëhet mirë ashtu, pa problema ajo puna? Do bëhet pa problema ajo punë? Ndash me thye kryet neshe për mua, se s'ka ku shpej. In fact, there were problems, and the land wasn't divided the next day. After decades of being told what to do, it seemed that decisions were hard to make. Sometimes it seemed that spring would never arrive. Days went by, and still nobody divided the land. Largo. Regular restin. Spejt regular restin. Vanë marrë për mos qenë më.
Në kukuj. Mos të shajkëve që është. Avlove. Tjetër, me kulturë tjetër, a gjithë ka me kulturë. Bëmër janë gjashtë. Sto. Jo, se bëllë. Oh. Sa e kam e mjodi? E unë gjetë jetën. Mos falli më ka, mos falli se... Ha? Sa e kam e ti? Sa do? Dyti? E një Nikola, ha? Një spja bjeti. Që e ato, më në qesh? Up at Rrogam, we met the Shooter family. Gjergj Shooter from Thethi was visiting his nephew, Fran. Të nderuar deputet, duke shprehur edhe dëshirën e zgjedhësve që unë përfaqësoj, jam plotësisht dakord me propozimin që u bë për të zgjedhur president shokun Rami Salia. Shoku Rami Salia është nismitar për platformën e demokracisë shqiptare. Është në është fillimin e ka të mirë. E të shohim përfundimin. Si lulja si ka nis me hap flet, tash ti pak më uçil si lulja, tash ti kur të hapet kreta të duket edhe më mirë. Kështu është puna. E përpara ka qenë ashtu lirik këtu. Përpara ka kanë ndryshe. Përpara ka kanë shumë me diktaturë. Diktatura ka ecë përpara shumë. Përpara ka kanë fol një mërvesh 100. Njështu pra diktaturë ka kanë, ti mos fal. Fleti, ullu tash ti, vëllë folë ti, folë ti tjetëri, bënë ti tjetëri, venim 2-3 vetë, ose venim ata komisione, ose partijer, kjo, venim tak, hajtë ulla marë, kreu kjo, mor venim. The next day, Fran's uncle prepared to return to his home over the mountains. His sister-in-law will carry potatoes for him. Unë kom marrë për e thethit për këtë pikë. Kryesisht kom marrë me pa vlanë, me pa nipin, me pa fëmin e nipit, e nusën e nipit, e grunë e vllaut e këto familje tona, se jena një zjakut, një do më thënë një bashkë vlazën jena na. Me pa, me fjetë dynet, ose i natë e kishte planu, për me fjetë edhe me këthyë, për dur këtë muhabeti tjetër, me ditë për ta si janë, me ditë edhe këta për mua si janë. Miru pash. Gabelic. Hajtë. Ditën e mirë. Hajtë miru pash. Fola. Nuk ka i pjetu. Këto me regryktet të shojnë, këthe për akira. S'ka dhe që e mërë vëllë. Atë. Shnet. Fola. Miru pashim. Kalosh mirë. Shnet. Though separated by mountains, the people of Thethi and Rrogam rely on each other. Fola Luvizit. Për qatë kom porosit, me i thënë Luvizit. Për qatë kom porosit, për qatë kom biseduat. Mirë, zgjillë dhe mashën. Atëherë, para dhe ti interesoj ti edhe për ata tonë. Njëm, miru pashim. Ajtë, miru pashim. E plus një e marë, e plumëshën kam. Edhe ju shala rinit. Nash masi po del vera. Hajde një marë, dhe mashë. Shëndet. Hajde Rrogam marë, edhe herë. Shëndet. Miru pashim. Hajtë, miru pashim. Vetë mira. Miru pashim. Miru pashim. Hajtë, miru pashim. Ua marë, bab. Ashtë marë, bab. Miru pashim. Miru pashim. Vetë mira. Miru pashim. Rrugë e marë, bab. Hajde, miru pashim. Rrugë e marë. është dhejtë për para rrugën tëmë. Dhe të më të shikoni. Po si s'majmë, majmë ngush shumë. Kaloni ju. Me gjithë se në kanë papenguat dhe për para njëse, u dësh kemi me shku me ban lejen degë, shkodrës marrë të vlau këtu, unë kur është danja për 2 orë gjysë, vi vetë si jam plakë.
E më shko të rritit me balen, pa u hoqen ata gjona, tu atër vim më kollash, më shpejt. The walk over the mountains to Thethi will take 3 hours. P.N.Valbonë has been chairman of Rrogam's village council for 12 years. He's the man who sorts out practical problems. In much of the country, the new distribution of land has turned into a free-for-all. He's determined it won't happen here. In a move inconceivable a year ago, the newly elected communist government is allowing the private use of land. This will affect almost every aspect of life in Rrogam. A meeting's been called in Middle Rrogam. P.N.Valbonë has twice requested help from regional officials, but they haven't come. He'd waited until it became obvious that the village was going to have to try to sort things out for itself. Në këtë mbledhje, e kemi një mbledhje me shumë rëndësi, shumë probleme kemë si fshat. Me datën 29/4/19 bëmë një mbledhje në Bujan, me kryetarët e shitave popullor, me kryetarët e kooperativet, me shefat e planeve, ku diskutuan, bën pyetje dhe diskutuan shumë kryetarë shitash, shumë kryetarë kooperativash, për zbërthimin dhe për ndarjen e tokës në shkollë rrethit edhe në shkollë vendit, ku kishte shumë probleme. Shokët e Komitetit Ekzekutiv në prepilimin e deklarës të Këshillit të Ministrave bën zbërthimin e tyre edhe na dhanë udhëzime përkatëse që të veprojmë, pavarësisht sepse me datën 2 patëm lanë që të vinë dikush nga Komiteti Ekzekutiv të na ndihmojnë në këtë drejtim. Megjithatë nuk dulen, tash duhet të veprojmë në forcat tona, në bashkëpunim me vendimin e qeverisë. The villagers were happy to allow us to film formal proceedings, but they wouldn't let us film the discussion itself. P.N.Valbonë agreed to tell us what they had decided. They were going to hold a meeting for all the villagers as soon as possible. Jemi dakord që zbatojmë vendimin e qeverisë. Edhe t'ja thomë edhe lesër popullit që qeveria thotë kështu. Vendimi janë kështu, edhe mos dalim nga vendimi i qeverisë, por të ecim me ato. Nga vendimi i qeverisë. Maria Tamari is planting potatoes. Like Maria, her immediate neighbour and brother-in-law, P.N.Valbonë, would stand to lose if land is distributed according to inheritance. With 4 grown-up sons, there would be little to share. And P.N.'s house stands on land which would anyway be inherited by somebody else. Pashk, ju jeni tu punu tokën. Po. E atë tokë që punoni, a keni marë tokën tjetër që ju keni premtuar? Po ta shohim, po shohim në para hapin, apo në hapin, po tash në hapin, kësa ditë në hapin, sigurisht. Ate kapim e mjedhim tokën, e punojmë për sene se të vinë. A je gëzu për tokën që do të merrni? Po, po. Land is so scarce in Rrogam that half of the families have signed a letter to the President of Albania asking for permission to settle on the plains. Pa e kem ditë, disa i regjistrohet, disa po, disa jo. E pse është nevojë ajo? Po s'është nuk kanë ku jetu këtu, s'kan tokë. Nuk kanë tokë, s'kan ku me jetu këtu, mborë me dekë mborë, edhe bukë mësë me pro bukë të ata gordën, cofin këtu. A, kështu? Po.
Jula, sai se vai. Allora te devi all'inizio. Te che fai? The villagers of Rrogam meet to discuss the question of land. Some want to divide the land according to inheritance, but there are those with no land to inherit. They want to accept the government's decision. But are grown-up sons a separate family? If so, some feel that big families would get too much. We thought we had permission to film the meeting. A man we didn't know told us to stop. Na duhet me bën si ka bë ton Shqipnia. Dy rrethet më se na. Ton Shqipnia. Me marr tokën me marr gjan. Mos fali sa kam filmos kështu. Shuti. Fran Joker will report his council's recommendation to accept the government's proposal. We agreed to keep our distance. Edhe ashtu që ju bani debat I fort, lanë menimet e vetat të i pjesë, dhe më thani ishte si punë 50% moda toka në mënyrë barabartë për gjithë, 50% të zbatot dënimet qeverisë në mënyrë përgjithshme ishtin, që zbatot dënimet qeverisë, por toka mos jepet vetëm ta marrën vetëm me kontratë. Marr 4 dylimshin, edhe pjesën tjetër të punoj kooperativës me kontratë. Tashti ne lëmë mbledhin për gjys, duke pa sepse edhe shteti ka kontribuar, siç e thash. Duke u përfshin dhe gjithë fshati, nuk kanë punuar personat veçantë në këtë tokë, por janë përfshin të gjithë, I madh e vogël në këtë tokë. Domethënë është I thom na njerëza muni I gjithë popullit nga në këtë tokë. Nuk është lodhja e disa njerëzve, është lodhja e gjithë popullit. Prandaj I takon gjithë popullit të marrën në ta. E ta gure. Mak. Çfarë do të bëj? Dima mo ta shë. Jo atë rrogën e mahmur. Tash me besnikun Dinariche me numën. 3 days after the meeting, with the land issue still unresolved, we visited the Shooter family again. They decided they couldn't wait any longer. So we bogo me hunger te këtu la shumë. Jeni punëtor të mirë ju. Marko. Baba gjysh, ja punëtor I mirë ai kes. Sa pash baba. Baba gjysh, ja punëtor I mirë. Heleze. Si të gullën këto qëtë? Hajde si të babi, si të ati babi, të rësi në makët. Fran? Urna? Çka jene të bu? Tash ne jem të I punua një grim kopsht, me miell pak patate. Se këtu është tokë e re, I prallon patatet mirë. I prallon shumë mirë patatet. Tham ta sistemojmë fije, ta qilim dhe t'i miellim. Sa është ditë e mirë se tash pranvera do në me miellim me I shpejtua sa ma shpejt. Kjo është toka e re që e kemi marrë me demokraci. Ja, ka një 10 ditë që na ka takua kështu si tokë. Se këtu e ka pas, si tokë e kem pas edhe të babagjyshit më përpara. Por me kolektivizimin ka kene shumicë. Kurse tash përsëri erdh, po një kosisht pron e jemja 10.000 tokë me trashigimni. Tokën ne me venim
me venim qeveriet nuk kemi da me, si thuesh, me kufit tanë, me kufinin e babës. Kemi ra dakord që të marrim vetëm tokën tonë, tokën që na ka pas baba. Fran's family felt, as they put it, that they had had the state on their backs. Under the old regime, the state hadn't only taken land, it had also taken animals. Ne në 67 në kooperativë bujqësore dorëzuam 45 dele, dorëzuam një lop e 2 mzor. I majtëm një 15 a 20 kren për veti. Masa ne avash deri sa ne ish duken kren. E si, a keni dorësu me pëlqim atë pagtin atëherë? Atëherë, ja, për me pëlqim si ishte fije, po a ishte domethënë se u ban venim për gjithë Shqipërinë edhe s'kishim katja majmë, kështu që u detyruam edhe ne të përgjigjemi kolektivizimit se deshim ne ose e kishim në qef, ja. Si keni ti veten atëherë kur keni dorësu? Atëherë ishim fëmijë, me të drejtën unë kujtohet se atëherë këtu kur mi morën më falni, me 4 prill kur i bashkuan delet e i grumbulluan, të gjitha të kooperativës, tu i marrë nga oborët personale, e më kujtohet se qava këtu se u kërkova një për të ma falen, nuk ma falen. Edhe qava si fëmijë më kujtohet sët, se qajta këtu, se u kapa, ma falin një, ma falin, s'ma falin, më kështu. It was our last week in the village. People began to build fences for themselves. Franchuta was not the only one taking matters in his own hands. Until now, there hadn't been much need for these fences in Albania. Nuk ka hera strupi me nejqe fer, po do të me lëviz pak. Po ku e kishte u tokën, ke e boti shpinë. Ta shku ta marrë tokën me ta shoti i të shpia. Aty nuk flasin drejt, do të me folë drejt. Kira i pashku, e ka shpinë atje, e ka dhe ka thullë të shire. A i ka shpinë aty, e to ka shte pashkut. Shire që ishë në atë garthin e knem, në atë garthin e qartëm. Ato tokë kanë natyrë, ato kanë tokë. Po kemë punë tash 20 vjetë, ku kemë punë, veshëm këtë tokë. Tash me dalë në pa tokë asi, së mirë, së shtë drejtë. Na në fakt nuk e na tokë na si shpi. Kemë tokë pak fërtë. Kemë punë e kemë hapë tokën me partinë, e kemë hapë tokën, e kemë punua. A kanë pyë, a kanë vene, e kemë punua tash. Unë kom pas 15 skrifonet. A i s'ka pas vesh një. Tash ku punë tash 20 vetë, kom punëm këtë tokë. E kom hapë tokën me shtetin e vete, a hapë e kom bo fush tash. Tash e me marrë tokën me kofit vete, ku marru tash? Së shtë drejtë. Bati si kom thonë atë sa ditë e mora pensionin me koshën shpinë. Me koshën shpinë tu i bajt ple, kom marrë pensionin. A vështirësi o kënë, tu i e marrë me koshë, karkuët, me ple. A din qa pas thëmë me ple. Vështirësi o kënë ajo. A kanë bërë ashtu si pa kufiret e vjetra, a kanë bërë si pas ata 4 vjetra? Jo, shë gjithën me folë drejtën mas kufiret e vjetra. In a nearby village, we stumbled across an angry meeting. A man of authority had arrived, the first secretary of the district Communist Party. He'd come about the land issue, and later he went on to Rrogam. Franchuta was happy to get his support, and the next day he told us what had happened. Ja dhe tashti dje mas mramit, erë sekretari parë i partisë punës, i rrethit, Mramsur, bani një takim me popullin Rrogamit, edhe shtu përfonimisht u vendosën nga vetë populli, që toka do atë njërë barabartë edhe marrën se cilë në atë pjesë e vetë që i takon në bazë dënimit qeverisë.
But as well as land, the government also decided that cooperative flocks should be divided. Dje ka qenë një mbledhje në lidhje me bagtit. Po. Çka u vendos në afërmë? Edhe ato të kooperatives të dahen antarëve. E sa do të merrni për shembull ju mendoni ju? Po të shohim tash se kjo pjesë dohet për gjithë popullin. Barazi. The day of the division of flocks. Nick Sakoli had been a power in the early days of the collective, but he transgressed and was tried for anti-party propaganda. It was rumoured that he had complained about the delivery of milk. He was sentenced to 8 years in prison. Now, as the system falls apart, he's been elected chairman of the division of animals. Atëherë merret shumë me frymët njerëzit, edhe shumë me baktisë e përfjestohet. In many villages, people haven't waited for agreements. They've grabbed what animals they can. I kanë marrë me forcë. I kanë marrë, po këtu jo. Këtu jo. Këtu do t'i ndajmë shoqërisë se do të hajmë këtyja, tjetër, që thirë dhe në kaj dili. Të si t'jenë po i ndajmë. Sa kohën me shku e aq bakti. Më bon aq sa janë. Po ka dhe kohë, duen me 10 vjeçare. The policy of collective flocks had been a disaster. It was time for a change. Cila është e kese? Kjo është e kese me një shenjë. Kjo është me mirë me një atë numër, kjo është e keses. Që më të bëjnë? Drejtësisht. Ashtu. Po, shashtu. Shashtu. Të përgjëna tjetër me shumë përgjëna drejtë. Numërin një, në të në të vina, vetë. Bravo, penien. Ha? Sa? Jo, po të marrën punë pastaj bisedojmë, çfarë do? Jo, nuk e duam, s'kem nevojë për ashtu, ta bëjmë një ashtu. The division of flocks took most of the day. It had gone well. Franjoka had taken precautions. Këtë natë ju keni qenë punë. Çfarë punë keni bërë këtë natë? Në këtë natë kishtim ma te për mbrojtjen e mbretërisë, që mos na marrën kusht tjetër, vetëm ta marrën vetë populli i fshatit tonë. Kjo ishte kryesorja, puna jonë që kishim. A është arsyeshme me qenë brengos ashtu? Po, ishte arsyeshme se
Po të na marrin kush nuk kishim dëshirë që të na marrin kush tjetër, vetëm fshati jon, populli jon. Fshati, sepse këta kanë nder djerë, se këta kanë shtunuar me lëvitarisë, ata do ta marrin. Edhe këta ta marrin. Murem dhe ishte një gëzim i madh, jo për mua për shembull që ushtroi zanatin e blegtorit, sepse mu ka marrë me blegtori baba dhe gjyshi e vet, po e ngëzuar gjithë njerëzit, sepse ka disa vite që kem vuajt për furnizimin blegtoral. Qëre, me s'pike jo me ne, se na bja shtirët. Shko një atje pa poshtë, zgjilli 5, zgjilli një del me një dobë, qëre, del me një dobë. O bëjmë shënë. Se më bëjmë shënë, se më taj vjenë edhe. A të me mostë, ba? Pa e të s'kallem hitë dhe shënë, në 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 gjë atje pa morë të tonë. Më se në në në, ku shë një të një gjëtë? Jam kus bërë se pëm... Ja përnësh. Aj, duri! Si ka qenë dita sot? Sot ka qenë një ditë jashtëzakonisht e bukur dhe e gëzueshme. A je kënaq për delit Me që ke të marrë? drejtën nuk kënaqem shumë, sepse morëm ato që menoshëm shumë vite. Jem shumë të kënaqur. Sa deli ke marrë? Po ne takon boll 5 dele ne takon, do marrim edhe do qindja, do hella, do dhile, në rrumzak, po me të drejtën mund t'i marrim si ekonomi një 10 apo 15. Jem shumë të kënaqur. Urime. Faleminderit. Ne kur vim në theth njëm knaqësinë më të madhe ma, sepse këtu për mua ka qenë vendlinja. Dhe ne këtu kem vatanin e gjyshit e të babës. Thethi, sepse këtu është bërthama kryesore. Atje jem si thua ishe një fshat, si thua ish para 20, para 30 vjeteve. Ti thua i linun ka kë? Ashtë i linun, është pjella e thethit. Janë si vajza që shkon një fshat tjetër, aty sa e në familje gjana, se këtu e kanë rjedhen tonat atë Rrogamit. Fran was visiting his uncle George in Thethi to try to solve problems and discuss the future of Rrogam. Edhe kishte problem për këto gjani o borrit personal, sepse do ju shtonin një fije, a muj ti vi unë nimi fije që t'ja ma i verë sa nej. I e thash, thuj Luigjit që ka mundësi të zillet ai problemi, t'ja marrim edhe simjet, ose edhe vitin tjetër. Për dimnin, edhe mund në nimojnë edhe ky, sepse ka kushtet më të mirat, në nimoj ky për dimnin me ato bagtit tona ta shaknej, për kurse për verën ne janej. Po, këthu e përgjigje e saktë nuk është. Shpresojmë, i kemë bënë një telegram para 5-6 ditet presidentit shokut Ramizalia, dhe shpresojmë se do në vinë përgjigje, sepse kushtet aktuale dhe shtimi i popullsisë nuk shohim perspektivë për t'jetuar gjithë aty, për të shpërgulli sa si njerëzish, për shkuar në fush dhe për të majt balancimin e jetës familjare, sepse nuk parashikohet gjithë ajo popullat t'jetoj aty. E kështu kem besim që do na plotësohet dëshira. The newly elected communist government of Albania fell on June the 4th. In late July, their successors were drafting new laws in an attempt to clarify the confusion created by the division of land. There's an uncertainty about the future.